Qeveria Federatës Ruse ka miratuar të hënën e 7 marsit një listë të shteteve dhe territoreve të huaja, që kryejnë veprime jomiqësore kundër Rusisë, kompanive dhe qytetarëve të saj. Lista përfshin Shqipërinë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanadan, Shtetet e BE-s, Mbretërinë e Bashkuar, përfshirë këtu Gjersin, Anguilan, ishujt e Vegjël Britanik, Gjilbertarin, Ukrainën, Malin e Zi, Zvicrën, Andorën, Islandën, Litenshtenin, Monakun, Norvegjin, San Marinon, Maqedoninë e Veriut dhe gjithashtu Japonin, Korenë e Veriut, Australinë, Mikronezin, Zelandën e Re, Singaporin dhe Tajvanin. Ky fundit i konsideruar si një territori Kinës, por i sunduar nga administrata e saj që nga viti 1949. Vendet dhe territoret e përmendura në listë vendosen ose ju bashkuan sanksioneve kundër Rusisë pas fillimit të një operacioni special ushtarak të forcave të armatosura ruse në Ukrainë. Qeveria vuri në dukje se sipas këtij dekreti, qytetarët dhe kompanitë ruse, vetë shteti, rajonet dhe bashkitë e tij që kanë detyrime valutore ndaj kreditorëve të huaj, nga lista e vendeve jomiqësore do të jenë në gjendje të paguajnë ato në rubla, shkruan TASS. Procedura e re e përkohshme zbatohet për pagesat që kalojnë 10 milion rubla në muaj ose një shumë të ngjashme në valutë të huaj. Kjo listë shënon edhe prishjen e dytë të marrëdhënieve mes dy vendeve tona, pas ndarjes së madhe të ish-diktatorit komunist Enver Hoxha me ish-bashkimin sovjetik në vitet 60. Pas këtij vendimi është i paqartë qëndrimi që do të mbajnë autoritetet e Tiranës zyrtare ndaj Kremlinit.